është djola dosi dhe rënd belegu. Ta shojmë, le të na thonë disa fjalë se çysh po i trajton jetën. Hello, ç'kemi? Përshëndetje Diola. Unë çka po të shoh, do të rrad përshëndetje mi sa. Fillimisht po duke ne fantazi shumë bukur, edhe ngjyra fjollëse po e shkoj ka shumë. Jam e kombinuar. E kombinuar. Sot është lansimi i Marigonas son. Çka presni realisht prej Marigonas? Unë jer apo? Çka kam të bëj Marigonas dihet gjithë më së miri. Marigona e ka vendosë të mele dhe të thëmë të tintarisë modernë në Kosovë dhe qdo herë shkoj një hapë më tutje dhe dhërmëzë po presë së herë dhe me po cilë është ai hapi i radhës, ai kërcimi i radhës. Ta është po du një pyjtë kështu, me që nëse është e raport që pyjtë akoj së bashku, unë personalisht, që është për ju trajton jetëa? Ne për trajtojmë jetën edhe jetëa ma nevis përna për shtatët. Shumë mirë, gjithë gjë është shumë bukur. Gjithë gjë është bukur. Po, e përsa i përket Marigonas, energjia e Marigonas, gjithë gjë që ka të bëjë me Marigona është e mrekullueshme. Edhe një pjesë është këtu afërmeje. O, sa e bukur kjo. Diola gjithmonë ja përgjigje të zgjuara, po, një pyetje si është. A ka plane për martesë? Po, po. Po, mëre, po, kërkon, po, mëna. Këtu grand events, kjo veni martesave. Sigurisht, a keni ardhën e folë për martesë këtu? Shë më thaj, ka këtë berë në zonë. Jo, anje, apo këshu në e këtë tjetër ajo? Ja, jam vëndet të zona. Jam vëndet të zona. Okej, okay, e rollë, Diola, normal që duhet me pritë dhe shpropozimin, kështu që kur kemi e propozu? Kur të është koha. Kur këtë akur është koha. Dhe i se nguca pak Diolën edhe rollën, unë ju uraj një mbrëmje shumë të mirë dhe të kaloni bukur bashkë. Dhe në këtë atmosferë fantastike. Faleminderit shumë.